qenë në dakordësi me politikat amerikane sa i përket edhe vetë Evropës, pa e përjashtuar edhe rajonin e Ballkanit, dhe se tani më amerikanët po dalin si faktor potencialisht kryesor drejt realizimit të kësaj marrëveshje, normalizimit të raporteve apo marrëdhënieve mes shtetit Kosovës dhe Serbis, dhe... Zonë Krasniqi, por nga zonë Rasi, pra, përmend edhe fuqia diplomatike që mbarë në veti zonja Power. Dhe në këtë rast, pra, deklarata ishe që gjithë shka ndërlidhet me aspektin ekonomik, por amendoni pra që në prapavi është pikërisht synimi i normalizimit raporteve Amerikanët nuk kanë vizita bën në dy shtetet. Amerikanët asnjëherë nuk kanë qenë të interesuar të investojnë në Ballkanin Jug Perëndimor pa një konsolidim institucional të gjitha shteteve, sepse dihet mirëfilli që këtu, domethënë, penetrojnë shumë grupe të kriminalizuara, korrupsioni është në nivelet më të larta të mundshme dhe se nuk ka pas një siguri juridiko-ligjore që kompanitë më dha të cilat do të vinin këtu të investonin, ta kenë një siguri juridike për funksionalizimin e investimeve. Dhe se tani më vetë fakti që kanë filluar disa raste që të ndjekën faktikisht të hapen hetime ndaj disa akterve të cilat deri më tani kanë qenë në skenën politike, dhe presim që kjo luftë ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit në rajon në vazhdon, ndërsa sa i përket çështjeve ekonomike, ne dim se kemi një marrëveshje të arritur në Washington në kohën e presidentin Trump, dhe se pikrisht ajo platformë ka përfshi investimet amerikane në atë marrëveshje, dhe se ajo faktikisht po jetësohet, sepse me ardhen e zotit Biden në kryet të shtetit amerikan, ai nuk e ka përjashtuar mundësinë e implementimit të asoj marrëveshje, sidomos në aspektin ekonomik. Dhe kjo është me rëndësi, mirë po, çka e shoh, do më thonë që mund tjetë pak një fitil i ndezis gjakrave në dy shtetet tona, në Serbi dhe në Kosovë, do tjetë çështja e asociacionit, që faktikisht ka qenë tabu, vazhdimisht në Kosovë, por edhe çështja e statutit të kishës ortodokse, apo sektorit kulturor, pretendues të sërbëve në Kosovë, dhe këtu mund ketë ndonjë divergjencë gjatë implementimit të marrëveshjes së orit. Unë besoj që ardhja e ambasadorës Power në Beograd dhe në Prishtinë këto momente, pasi që kemi fillu me zbatu planin franko-gjerman dhe aneksin e orit, ka ndërlidhje të fortë edhe me konferencën e donatorëve që është premtuar në fund të implementimit të gjithë këti dokumenti, dhe natyrisht një bashkërendim amerikan dhe evropian, pas ardhjes presidentit Biden në administratën e shtëpisë bardhë, është shumë evident, është shumë prezent, dhe natyrisht që ndihma financiare dhe ekonomike është komponenta kryesore.